Përshëndetje, miqtë dashur. Mirëserdhët në kanalin tim dhe falenderit që e morën të kohën ta dëgjoni këtë video. Unë jam Arta Hamidi, jam edukatore e fëmijëve dhe jam më së lumtur që po merrni kohën të dëgjoni këtë fjali afirmative pozitive. Duke marrë parasysh që truri ton i nevojitën së paku 21 ditë që të merr besime të reja, përsëritja vazhdueshme do të bëj mrekulli në jetën e juaj. Çdo mëngjes pas gjumit dhe çdo mbrëmje para gjumit, dëgjojni këtë fjali dhe rezultatet të flasin vetë pas 3 javëve. Ju mundeni ta vazhdoni deri në 90 ditë, mos ta ndërprisni, por secili mundet të vendosë për veten e vet. Këshilla ime është që mos ta ndërprisni deri në 90 ditë. 21 ditë së paku, por deri në 90 ditë. Ju uroj dëgjim të këndshëm dhe kënaquni me këto fjali. Merë frymë thellë 3 herë me hundë, lëre që barku të të fryet dhe në tjire jashtë. Imaginoje që po thithë lule kamomili, lule të bardha dhe që gjithë atë tim që e ke brenda, kur të shfrysh barkun, imagjinoje që pëndzirë jashtë nga goja. Tri herë dhe pastaj filo. Faleminderit, Zot, o krijues i gjithësisë. Faleminderit që unë jam gjallë. Faleminderit, o Zot i plotfuqishëm, që unë marë frymë, lirëshëm dhe pa asë një qindarkë. Faleminderit Zot për gojën, faleminderit për hundën, faleminderit për sy që unë mund të shohë rregullitë e tua, faleminderit për veshët, faleminderit për flokët, faleminderit për fytyrën time, faleminderit për duart e mia, faleminderit për këmbët e mia, faleminderit për organet e mia që funksionojnë për mrekulli brenda meje. Faleminderit o Zot që unë jam gjallë. Unë kam vendosur të ndryshoj mendimet dhe të lëvizi nga mendimet e vjetra në ato të reja me plot pozitivitet, sepse unë meritoj një jetë plot dritë. E di që po bëj një ndryshem. Çdo ditë e më shumë po bëhem mirë dhe më mirë. Unë i shoh pengesat si një mundësi për të rritur. Unë zgjedh fjalët që i them sepse e di që ajo që them dhe manifestoj në jetë. Vetja ime, më fal, më vjen keq, të dua dhe të falënderoj. Unë kam fuqin për të krijuar ndryshime në jetën time. Unë jam gati të bekohem edhe më shumë. Unë jam pjesë e dritës tënde krijuese em. Unë jam vazhdimisht në mbrojtjen tënde, o ti që mban tokë e qiell pas një shtyllë. Ty të qoftë falënderimi që asnjëherë nuk mi le duart bosh, o Zot i gjithësisë. Zoti është shpëtuesi dhe siguria ime. Unë meritoj një jetë fantastike. Unë jam mrekulli dhe e denjë. Unë jam unike. Të dua vetja ime. Ty o i krijese e përsosur. Unë e di sa fuqi kam. Unë tërheq gjithë shka që dua lejt dhe shpejt në jetën time. Gjdo që liz e trupit tem është e mbushur me dashuri, paqe dhe lumturi.
un shkëlqej plot pozitivitet dhe forcë. Un jam plot brenda dhe jashtë. Un jam dashuri dhe jap dashuri. Un gëzoj shëndet të plot dhe jam energjike. Un jam e pasur dhe jetoj në bollëk. Un jam me guxim shme dhe vendosur. Un jam me sukses shme dhe për plot arritje. Un jam e aft të bëj edukim pozitiv fëmijëve të mi. Vetë besimi im rritet çdo ditë e më shumë. Un rrezatoj besim, siguri dhe optimizëm. Njerëzve për rreth ju pëlqen të flasin me mua. Un jam e rrethuar me njerëz të sinqert, të dashur dhe të suksesshëm. Un vazhdimisht frymëzoj njerëzit për rreth meje. Un mësoj çdo ditë dhe pasuroj dilën time. Un jam superiore ndaj mendimeve dhe veprimeve negative. Mundësitë e mia janë të pafundme. Un ndërmarr veprime për t'i bërë ëndrat e mia të vërteta. Un jam krijuese dhe krijoj çdo ditë në të mirën time dhe të gjithë njerëzimit. Un kam guximin të bëj ndryshime në jetën time. Un nuk kam frikë nga asgjë. Ndërsa përballem me sfida të reja, ndihem e qetë, e sigurt dhe e fuqishme. Un jam në kontroll. Un bëj më të mirën time. Un i besoj intuitës sime. Un jam e sigurt në vendimet që marr. Un zgjedh të jem e lumtur dhe ta dua veten time sot. Un jam e talentuar dhe inteligjente. Un jam shumë e fuqishme. Kam besim tek vetja dhe aftësitë mia. Un mund të arrij të gjitha qëllimet që ja vë vetes. Un kontrolloj mendimet, ndjenjat dhe zgjedhjet e mia. Sepse un meritoj të jem e lumtur. Un jam dashuri. Un jam fuqi. Un jam dritë. Un jam forcë. Un jam pasuri. Un jam mrekulli. Un jam dritë që shkëlqej gjithandej globit. Un jam dhuratë për botën.